Dy vite më parë Skënder Gjega ishte në majën më të lartë të futbollit shqiptar pasi riktheu pas shumë vitesh të kuq tek titulli kampion. Dhe ajo kujtohet me nostalgji edhe sot prej tij, i cili ka vendosur të bëjë një gjë tjetër në karrierë, apo siç thot vet, të rikthehet tek fëmijët si në vitin 95. Po 95-in para si largohen për Amerikën punon me moshat, edhe ka qenë ndoshta periudha më e mirë, ndoshta edhe po edhe më dhimbshme kur e largu nga Shqipëria sepse fëmijët bëhet pjesë e familjes, është kur stërviten, shef që rriten edhe ecin përpara, ti knesi. Kjo është e kryesorja. Këtë kanë bërë me ne ishtrenjerët. Gjithsesi Gjega nuk e ndjen veten të pensionuar, pasi drejtimi i një skuadre të rriturishme të cilën të punonte ashtu si dy vite më parë tek Partizani kur doli kampion, i mungon. Besoj se është provizore çdo gjë, nuk mund thush asnjëherë që u largova ose do afrohem. Sot për sot jam fokusuar sepse është investimi dhe është një projekt që unë e kam pas ëndër, kam gjithë momentin e duhur. Kampioni dy vite patjetër që është nuk shputet e historia nga armia, sot është dy vjetori. Uroj që të përsëriten gjërat. Sot është derbi i kryeqytetit dhe Gjega tenton të jetë i ekuilibruar, pavarësisht se Partizani do të thotë shumë për të. Për ta keq nuk ka tifoza, nuk do ketë mbështetës, po besoj se derbi ku do të luhet dhe si do të luhet, çdo rrethan fokusi është tek këto dy klube të mëdha me emër edhe të fitojë që meriton. Ti sot janë shumë lojtarë kampionë që për fat të mirë shoh që janë rritë dhe janë bërë më profesionistë dhe më i kanë dhënë ndoshta edhe bukurinë kampionatit. Megjithatë, nuk tregojmë as pak mos respekt për klubin tjetër që është paraqë i madh.